Ndihmës sekretari i SBA-ve për Europë dhe Eurazi James O'Brien gjatë fjalimit të tij dje në Shkup dërgoi porositë të qartë deri te qytetarët nëse do të mbështesin parti me vizion apo parti që vetëm premton e nuk e di çfarë vizioni ka. Kjo përgjigje e O'Brien vjen pas raportimeve të televizionit 21 se ai gjatë vizitës në Shkup do të kërkojë nga partitë shqiptare të mos koalicionojnë me parti të cilat nuk zotohen se në 6 muaj të parë të mandatit të ardhshëm do të realizojnë ndryshimet kushtetuese. We think it's up to the citizens of North Macedonia to decide the way forward. I think one party has proposed a way forward and, of course, takes criticism because some people like or don't like that way. I think another party is promising that it will figure out a way forward, and I think it's fair for citizens to maybe ask that party to put forth a non-paper explaining what its vision is. And then you get to decide between the vision you know and something that's a promise. Evo Moro të pomëre që në vazhdimësi kundërshton ndryshimet kushtetuese, nuk e sheh vetën në mesin e partive të tilla, gjersa shtojnë se gjithmonë kanë qenë parti pro-europiane. ВМРО ДПМН е докажано секогаш била проевропски ориентирана, а во однос на главното прашање со Бугарија, ВМРО ДПМН има прецизни решенија кои што ќе бидат дел од изборната програма, каде до граѓаните ќе се понудат решенија и за сите други прашања за кои што граѓаните повеќе се заинтересирани, како што се решенија за економскиот раст, справување со инфлацијата, решенија за силна економија, решенија за поквалитетно образование, за безбедно и достапно здравство, за борба со криминалот и корупцијата, решенија за справување со мафијата. Për ndryshe, O'Brien edhe në intervjis për Mian, për sëriti qëndrime se të gjithë lideret e partive politike duhet haptazi të tregojnë se cilat janë planet e tyre për të ardhmen dhe në këtë mënyrë se cili qytetar të merë vendimin e ti.